Mes një atmosferë të zjarrt, stadiumi Lor Buriçi priti sot garat finale të spartakiadës mes shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme të qytetit të Shkodrës. Fëmijët e shkollave të ndryshme kishin mbushur shkallët e stadiumit Lor Buriçi. Për drejtorin e ZVA Shkodër, Bresela Kadia, spartakiada sportive në shkollat e Shkodrës shërben për ta kthyer sportin si kërë fjalë të brezit të ri dhe për ta promovuar atë. Është e rëndësishme rikthimi i një tradite të tillë edhe për promovimin e vlerave të mira që sporti sjell, shëndet, konkurencë ndershme, bashkëpunim ndërmjet shkollave, rivalitet në thojza pozitiv dhe sigurisht pastaj edhe finalizim me një fitues që nga viti në vit shpresojmë që të jetë i ndryshëm në mënyrë që të kemi mundësi të vlerësojmë dhe të promovojmë të gjitha institucionet tona arsimore. Drejtuesi i sporteve në Bashkinë Shkodër Aurora Miloti theksoi se të tilla organizime shërben edhe për nxjerrjen e elementit të ri në sporte të ndryshme. Sporti në Shkodër është tradita në të gjitha llojet e fushave. Edhe trajnier këtë ditë gjitha sporteve kanë shiku dhe noshta mund nxjerrin edhe elementin e duhur për sportet që Shkodra përfaqëson. Për 5 ditë me radhë, ekipet sportive të shkollave të qytetit garuan në disiplina të ndryshme në gara që u zhvilluan në pallatin e sportit Qasim Dervishi dhe në stadiumin Loro Buriçi.